ca gjëra të reja nga Shein, por për bebusin tim no, ky xhupi. Pak si është nga brenda. Shikoni këtu. Komplet i gjithi, që e mban bebin val, edhe si që shikoni me dy ngjyra, ka xhepa këtu përpara. Shumë cute, ta vesi bebusi i vogël. Ky është set jacket për pranverë edhe për vjeshtën e Anglisë, që nuk është shumë ftohtë. Shikoni pak. Shumë të bukura. Kanë këtë vijën këtu, një detaj shumë i lezetshëm. Ta shikoni nga afër. Yll, edhe këtë xhaketën, shumë e bukur kjo. Do t'i veshi biri. Bluz, shumë e mirë për dimrin e Anglisë. Golf këtu. Duket si këto që na bënte gjyshja një herë e një kohë, kur jetoja në Shqipëri, kur isha e vogël. Përsëri golf. Goxha i trash. Nuk është tamam i bardhë, është më duket si ngjyrë qumshti dhe ka këtë detajin e vackël këtu. Një bluz, por është ngjyrë blu e errët. Goxha e trash edhe kjo. Kam edhe unë një bluz kështu, po e kam golf, tani që ma kujtoi Logan dhe e kam akoma të paketuar. Përsëri një bluz, ngjyrë gri, pëlqen shumë ky detaj këtu me këto dy ngjyrat. Edhe të njëjtën gjë e ka edhe te mëngët, e ka edhe këtu poshtë. Shumë i bukur. Një kostum fiks që i duhen Loganit për të vajtur në kopësht, që bëhet qelbur atje. Duket shumë i trash në sy, por nuk është shumë i trash, domethënë është pak copë e hollë, goxha e butë, po e hollë. Një pallto tjetër. Kjo është pak më e trash se ajo që u tregova në fillim. Ah, po, kjo që nga goxha më e trash. Domethënë ta veshi këtë me për shembull me këtë bluzën, më bukur. Për shembull një kombinim do ishte ky, edhe me pantallona të zeza në poshtë, dy bluza. Njëra e kuqe, e thjesht, në fakt nuk është e kuqe, është si vishnje, dhe tjetra është e zezë, janë të dyja njësoj dhe nga brenda kanë kështu lesh deleje. Kostum, si ai kostumi blu, pak a shumë, po është edhe ky në ngjyrën, në këtë ngjyrën kafe kështu. Shikoni atje ku bie dielli? Domethënë është njësoj me këtë. Thjesht në ngjyra të ndryshme. Ah, shikoni, është një pallto tjetër e zezë dhe ka këtë pjesën e gushës që vendoset këtu te qafa, domethënë. Nice. Ama në zot kush do veshi këtë. E shikoni do detajet juve palltos, ta mbaj këtu te dielli unë? Këto kisha edhe për këtë bashkëpunim, ne do shihemi te video tjetër, ju do t'i keni kodet në për komente ose te kutia e përshkrimit.